për tejt majtës dhe të djathës mund të ketë pasur pa tjetër. Si për vota. E të regojnë edhe njyrat, por unë e di kush ka qenë modeli. Ka qenë modeli partia laburise ere britanike, por pa lidhje me ato që kanë dollur në Shqipëri, sepse britanikët nuk kanë marë rrugët e botës, më thonë, nuk e kanë lënë Britanin me 30% minus popullsinë nga kje qeverisë, apo jo. Kështu që mos bëjmë krahasime të tilla, mendoj që sfida e opozitës sot është një sfidë kombëtare. Është përtej çdo ngjyrimi ideologjik, do thoja, është një sfidë e cila mbi të gjitha kërkon që të bëj të kthej suverenitetin qytetarit, që të votoj I lirë për atë që mendon se duhet qeverisë. Kjo është dëmtuar rënë në Shqipëri, edhe kjo është një tjetër politikë e cila është dëmtuar rënd nga ajo që e quni e majt ju, unë do të thoja e majt në thojza, pasi partitë e majta normalisht japin vullnetit qytetarve, japin rëndësit tjerë zakonshme. Pasaj, për të kaluar tek çështjet tjera që kanë bëjnë me ekonomin, me çlirimin e ekonomis nga këto që thamë, nga koncentrimi në pak duar, ka të bëjnë me çështjet tjera shumë të rëndësishme me vlerat e familjes, me vlerat kombëtare, kemi një trashëgimi shumë të rëndë për ta çuar përpara. Nuk mund të jemi kaq kozmopolit sa siç po treten vlerat kombëtare aktualisht. Më ka bërë shumë përshtypje në Butrint, kam shkuar në Butrint dhe zgjova një herë fjalën Iliri nga ato që Ciceroni atje dhe I bëra pyetje, po kështu është, s'ka problem. Edhe reflektonte diçka që unë e shoh pak më tej, është një problem shumë shqetësuar që është shumë më I gjerë se sa kaj se sa ai Ciceroni I Butrintit. Pra ka të bëjë me familjen, ka të bëjë me vlerat kombëtare, ka të bëjë me gjuhën, ka të bëjë me shumë çështje të tjera, të cilat janë themelore për ne. Ka të bëjë me rinin.